Linja ujore Ohër-Struk-Pogradec do të nisë të funksionojë më 15 qershor. Ky fakt është konfirmuar nga Ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto, teksa ka inspektuar punimet në molin e Pogradecit, vendi ku do të bëhet edhe ankorimi i tragjeteve Shqipëri-Maqedoni. Ministri Haxhinasto, i shoqëruar dhe nga kreu i bashkisë së Pogradecit Artan Shkëmbi, teksa ka vlerësuar si mjaft të rëndësishme këtë linjë ujore në Pogradec, ka pohuar se kjo industri e aplikuar rishtazin në këtë qytet pritet të jap një hof të madh turizmit. Ky rekonstruksion u bë me një qëllim të caktuar për të vendosur linjën me Ohrin, linjën e tragedit me Ohrin, por unë jam i bindur që do t'i japi një zhvillim dhe një impuls krejtësisht tjetër, krejtësisht të ri, edhe të gjithë shërbimeve turistike të ujit për Pogradecin edhe për operatorët e tjerë që mund të jenë të interesuar. Linja ujore Ohër-Struk-Pogradec është miratuar në parim nga krerët e bashkive vite më parë, por përvarësisht kësaj burokracitë ndryshme qeveritare, bën që projekti në fjalë të zvarritej dhe të mbetej për një kohë të gjatë vetëm në letër.